perspektive këtu në Syri Televizion. E rikthehemi çështë për cilët jemi mbledhur sot, zoti Saljani, çfarë informacionesh keni kërkuar sot dhe kujt ja keni drejtuar ato? Qëllimi këtyre kërkesave kush është? Së pari një herë duhet për të qartësuar publikun, besoj ju e keni parë që ka pas një deklaratë dhe një lëvizje të Partisë Socialiste. Po, do të diskutojmë ato. Po themi për në lidhje me komisionin e temor. Keni parë në tre mbledhje të komisionit të dimor, pra në çdo mbledhje në fakt, po them në tre mbledhje të fundit, ti që mbledhen përjashtuar mbledhjen e parë, që deputetët e Partisë Socialiste dakordsohen dhe bien dakord për një gjë gjatë mbledhjes, dhe kur vin ditën tjetër kanë komplet qëndrime të ndryshme nga çfarë kanë pas më përpara. Ishte një ditë qëndrim kur kërkuan një ditë dëshmitar për fshi zotin Berisha, erdhën mbledhjen tjetër, thanë ne kishim me shaka. Dje gjatë gjithë mbledhjes komisionit thoshim që deklaronin në mbledhje që kemi qenë tualet, ishim pak pa qef, nuk ishim këtu. Ndërkohë thoshin do t'i miratojmë kërkesat për informacion, po ndërkohë s'kishin çat miratonin, se ne kishim miratuar një ditë para. Dhe po ashtu patën një propozim që ekspertët e propozuar nga ta do të kishin kërkesa të tjera për informacion. Besoj e ndoqët, po për të rikthyer në vëmendje të publikut në fund të mbledhjes ditës së djeshme, unë i kam pyetur ekspertët për të sjellë propozimet e tyre, nuk kishin asnjë propozim. Për të mos thënë pasaj që një prej ekspertëve të tyre tha që unë kam marrë veshta nga media, tha që jam në këtë, që jam ekspert. Pra, madje e tha, ma tha bashkëshortja kur po iknim me makinë, për të kuptu seriozitetin e tyre. Nga ana tjetër, kjo ka të bëjë me një anë që është e dhimbshme për qesharake e tyre. Pjesa tjetër që është e rëndësishme është që Partia Socialiste do të bëhet barrikad dhe të mbrojë persona me precedent penal. Ne kemi të dhëna dhe kemi dyshime të arsyeshme që jemi përpara një grupi të strukturuar, i cili është emëruar në kundërshtim me çdo normë ligjore, i cili është po themi, i emëruar në tejkalim të çdo kompetence vetëm për të kryer funksionet që tashmë janë certifikuar ndërlyerja në Teams. Gugu, mos gabojmë sot, përmes një reagimi zyrtar, ne mund ta ndjekim edhe përmes sinkronit numër 3, kanë ngritur pretendimet për mënyrën se si po administrohet komisioni, kur ai mos gabojmë ka thonë që ose ju ka akuzuar se ju jeni duke azhysuar votën. Ndjekim pak se çfarë thotë, nuk është sinkron, vetëm mund ta japim si reagim për ta parë pikërisht, edhe për të kuptuar se cili është pretendimi dhe i palës tjetër, por edhe për të kuptuar nëse ka diçka nuk është se kanë në pretendimin e tyre. Shikoj, gjithë lutem vetëm dua ta shikoj që edhe të kemi mundësinë ta lexojmë dhe ta komentojmë në kohë reale. Shikoj, nëse mundeni unë ju dërgoj tani, po besoj duhet ta keni një video ku gjatë mbledhjes komisionit unë kam hedhur në votim për të miratuar kërkesat e propozuara nga ekspertët e komisionit. Kërkesat janë miratuar me 7 vota kemi qenë të pranishëm, 6 kanë qenë përfaqësuesit e Partisë Socialiste dhe ato janë vendime të marra. Po për të hyrë thelbit se çfarë kërkon Partia Socialiste të bëjë, që është jo të vëzhduar të kokë, po është çmenduri, dhe unë nuk e di se si ka deputet, unë kam respekt për një pjesë të kolegëve të Partisë Socialiste, po se si mund të dalë dikush dhe të shkatroj dignitetin e vet, integritetin e vet, dhe nga deputeti i Republikës të kthehet në shërbëtor të kriminalëve dhe të paligjshmërisë, kjo është e pamendueshme. Partia Socialiste kërkon këtë. Qartësisht për ta kuptuar publiku, thotë që ju si deputet dhe si komisionet e morë nuk keni të drejtë që të bëni as kërkesa për informacion. Pra kërkesat për informacion që kanë ekspertët që duhen për planin e hetimit, po dhe deputetët, ne që jemi ngarkuar nga kuvendi, nga parlamenti për të bërë hetim parlamentar, Partia Socialiste thotë që do t'i revizionojmë ne. Po që pun ka Partia Socialiste, se ky është thelbi i diskutimit, dhe cila është ideja, se janë i leqarë edhe te kjo, prandaj ta poshtirosin në fakt pak. Shikoj çik çfarë thot aty në nisje, thot jo, që na nxjerr pak të ndodhem në regji, po. Ne do të votojmë, thot. E para njëra jo është votuar. Nuk ka se çfarë të votohet, një gjë që është votuar. Ta lexojmë paralelisht bashkë edhe me atë që po ndjekim aktualisht në ekran. Neve na dhem shkelja ligjet, barku ju dhem të helmuarve nga palishmëria, thot zoti Toni Gogu. Dje u largua me dhimbje nga komisioni hetimor për trajtimin të dhënave Teams. Në mbledhjen e djeshme ishim të shtrënguar që nga antar të një komisioni hetimor të bëshim dëshmitar se si ligji u shkel sistematikisht etj etj. Ligji duhet të respektojmë për organizimin, është citoj të hetojmë përmes veprimeve procedurale
për sqaruar një çështje të veçantë. Në rastin tonë, përmendarisë institucionet të ngarkuar për Timsin, por pa martë pandehur dhe pa ngritur akuzë penale. Ligji nuk na autorizon të akuzojmë, sa ndaj sa herë akuzojmë në vend që tetojmë ligji shkelet. Ligji nuk na autorizon të shpallim fajtor dhe ligjvënësit anëtarë në zbatim të ligjit ndihmohemi nga ekspertët ligjor, nga ata ekspertët e tjerë. Duket, domethënë, janë disa pretendime që i kanë ngritur, jo, po i ngritur. Faza fundit të punës së komisionit do jetë kjo, nëse do ta vënë të territori, një ditë para se mbylli puna e komisionit. Tani, nëse do kishte përpjekje të tjera, nëse mund të bëjnë për këtë, atë do të them çka. Së pari një herë thotë që komisioni ka veprime procedurale. Jo, kam thënë dihet gjatë mbledhjes, sa ishte u detyruan tikin. Keni parë ju mazhorant që bojkoton parlamentin? Po keni parë një shumic parlamentare. Mund ta ndiejim fakt që bojkoton parlamentin. Është momenti kur kërkojmë 5 minuta, 5 minuta dhe këtu për analogji. Njësoj si çiku ky dije, në mënyrë në këtë mënyrë kështu skuqshe, si skuq, ka hyrë ai tjetër aty për të propozuar si video numër 1. Njësoj tani. Thon këtë gjë. Që nuk që duhet të kemi veprime procedurale. Dije gjatë gjithë mbledhjes u kam thënë, zotrej, më thoni ligjin, normën kushtetuese, në rregullore apo neni në ligj se si anullohet një vendim i ndërmjetmi komisionit. Veprimi procedural që thotë ai ka ndodhur. Pra, e u sjell me video tani që ta vendosim pa. Dhe votimi është kryer. Kta tani dalin me justifikime që unë nuk e di, a i keni dëgjuar ju, po në 8 vjeçare kam dëgjuar nga këto onë, ishim pak me bark, na dhimte koka, kishim temperatur, ishim tualet thaj, dhe ndërkohë që shkoi njëri të merrte tjetri që ishte tualet do të sjellë të mazhorancës në komision zotëselen. Tani çfarë kuptohet? Ja, për të them edhe një element tjetër. Dhe rrezikon të dështojnë në ile, shikos janë me ile. Edhe në të shkruar me ile, thotë të votojmë. Jo, patjetër. Pra praktikisht, se duhet ta qartësoj për njerëzit që thonë se këta thonë ta votojmë. Ai nuk thotë që do vim do votojmë kërkesat. Praktikisht është që do votojmë kundër kërkesave për informacion që mund të ketë tjera. Ndërkohë që unë po ju them këtu, ashtu siç e kam thënë edhe në mbledhje, nëse ka ndonjë kërkesë ekspertët e Partisë Socialiste apo deputetët e Partisë Socialiste për informacion drejtuar kujdo, ne do ta votojmë në blok pa parafare. Është drejtë detyra. Ne kemi kërkuar jo unë, por komisioni hetimor me vendim të ndërmjetëm procedural që nuk është bën dot njerëj, se ndryshe kush mendon që mund të shbëj çohet për ndjekje penale për shpërdorim detyre minimalisht dhe maksimalisht për fshirjen grup strukturuar kriminal. Ne kemi kërkuar informacion nga kryeministri. E keni parë ju deklarimin e kryeministrit që thotë që nuk ka ndryrje. Të na jap kur e ka marrë informacionin, aktin me cilin ka marrë informacion. Dhe të na vënë dijen edhe në tjerët se ku e ka pasur informacion dhe këtë siguri. E kuptojmë. Ministrit të Brendshëm, drejtorit të Shërbimit Informativ Shtetëror, drejtorit të DSK-s, drejtorit të Përgjithshëm Policisë së Shtetit, drejtorit të Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, prokurorisë Tiranës dhe strukturës posaçme antikorrupsion. Këto janë kërkesa për informacion që ekspertët e komisionit ju duan për të ndërtuar siç i ngarkon ligji, për të ndërtuar planin përfundimtar të hetimit dhe më pas për të vazhduar me dëshmitarët apo me. Keni vendosur mos gabojmë edhe afatin 5 ditor për vendosjen në dispozicion të informacionit. Po, nëse brenda 5 ditëve nuk ky informacion nuk ju vjen dhe pyetja është a prisni që ky informacion të vjetë në dispozicion, çfarë do të ndodhë me komisionin? Shikoj, pari njëherë ka një pengesë momentale, procedurale që institucioni nuk po çon as kërkesën për informacion. Pra këta mendojnë që kanë shtetin. Këtë do ta dërgoj kuvendit. Këta mendojnë që kanë shtetin, që shteti është personal. Edhe i mbajmë xhepi, nxjerrim nga xhepi, po ndërkohë mos merremi me këto. Thelbi është ky. Thelbi që e kuptojnë edhe ju, po ta kuptoj dhe publiku, është Partia Socialiste do të fitoj kohë. E vonoj 6 muaj ngritjen e këtij komisioni hetimor. Do të fitoj kohë për të bërë çfarë? Për të mbuluar, apo ta them, për të fshehur prova, për të manipuluar prova, për të falsifikuar dhe unë kam thënë në mbledhjen e kaluar që ne kemi të dhëna që po tentohet të falsifikohen protokollet e policisë shtetit, që po tentohet të ndryhet në dokumenta të caktuara. Çfarë do thotë kemi të dhëna? Sepse mund të keni, si më informacione, por që mund të jenë fjalë najer, mund të thotë. Unë po ju them që kemi të dhëna, dhe unë nuk po them asnjë gjë as në komision për të mos e paragjykuar hetimin. Unë nuk po them që është fajtor X-i apo Y-i. Unë dhe komisioni, po po me qenë se unë jam këtu, po thotë, ne kërkojmë informacion për procedurat se si janë emëruar këta. Çka ka këtu? Qartë. Çka ka këtu sekret? Ne po kërkojmë, a cila ka qenë e shkuara e këtyre? Pse nuk janë paraqitur këta me certifikat sigurie? Si janë rekrutuar më parë policinë e shtetit? Sa ditë kanë punuar këta në policinë e shtetit?
çka ka këtu në gjë që është sekret, se po them, mund të kërkoni edhe gjëra, ju mund të kërkoni edhe gjëra që janë sekret. Por tek këtyre edhe gjëra sekret mund të kërkohen. Aty kuptim ka ta bëni 90% e anëtarëve të deputet të Partisë Socialiste nuk kanë certifikatë sigurie për shembull. Do të pajisë certifikatë. Janë të paçertifikuar vet. Pra të vënë, të certifikohen dhe të vinë, se i bëjnë që të gjitha këto pretekstet për të zvarritur. Vonuar dhe për të zvarritur dhe për t'i dhënë kohë. Dhe dua ta them në këtë formë, shpresoj që edhe arrestimi i ish drejtorit IT-s në policinë e shtetit të mos jetë një truk thjesht për të zhvendosur vëmendjen apo për të thënë që këtu te ky u mbyll hetimi dhe ishte përgjegjësi vetëm e këtij. Kjo nuk e arrestim, sepse ndërkohë janë njerëz të tjerë të emëruar që nuk është se e pengon atë, nëse si më bie dakord që ai ka komision. Nuk e pengon sepse ka vendim të gjykatës kushtetuese që mund të shoqërohet me policinë dhe kanë votuar. Unë jam duke dashur interesi. Unë jam duke ju thënë këtë që politikisht ata mund të thonë që ja ka një përgjegjës, pra logjikën shpresoj të mos jetë kjo logjik, por si efekt komisioni dha efektin e parë. Kanë filluar lëvizjet, kanë shkarkuar drejtorin e DSIK-s, kanë çuar në shtëpi, në arrest shtëpie drejtorin e IT-s po. Po përpiqen të mbulojnë ato që nuk mbulohen, se dokumentat një pjesë janë edhe publike, dhe nuk është se kanë një mjafton